third floor. Give me another rope. Zor, you're starting. Ja bin çik doğru cilt miş ve tuşat et. Ne arası var? Hadi çik zor, zor. Hadi çik nga kapë në një monë shpinë, se kam baru se medja. Super goats atë farkës. Zor, zor. Zor, zor, zor. Zor. Edhe qëmë. Zor. Së mund mua. Jemi katu me konkurente, po. Zor, zor. Përndirë që... Zor. Kërë plaku jënë? Zuar. Kryetar, do kalojmë njërë këtu, do shofim pak... Zuar. Ama... Ka ishë në fashionista i lajës. Ka fillu herë. Tu jemi duke bërë shpinë e re. Sa kanë mbaru themelet, do thatë betonit dhe ato kolonat. Dhe pastaj do transferon të. Ndërkohë Nari ka kthyer një lokal të vjetër që ka pasur, ka ndarë mur e gipsit. Kjo është një pjesë madhe të... Që ka gjithë kjo urë, këmë. Po, përsa do të bëjmë i dalje nga... Janë këtu afër? Po, janë anën tjetër të rrugës, atë mund të të shkojtë edhe e ti. Sa janë këtu, nërë që po... kam nevoj për rrugës? Shpia që ka nevoj për të sistemun, këto ne kemi 25 shpi. Po këtë tërmeti dytë kanë dëmduar dhe disa tjera dhe ne kanë të bëjnë një kërkesë. Kërë flasë në total, unë për të tjera? Në total janë gjithse i 350 shpi, me gjithë plasëritje. Me gjithë farkën. 137 shpi. Jo, plasëritje, unë flasë shpi që duhen bërë 3 janë, se janë? Shpi që duhen bërë 3 janë, da ime në shkënë rrëtje 8 shpi, 8 shpi. 8 shpi. Ka këtë, ne pjesën e Dhe... Kërko kemi dhënë dhe gjithë të lejët e riparimeve si shkeni lënjë u porosin, për 24 orë sa kemi dhënë? Dhe shmi kemi dhënë 107 leje. Që kanë fillu vetë? Dhe 107 leje që kanë dhënë, 25 kanë fillu në ndërtime të dhe. Janë shemë dhe kanë fillu në themele, si kuna kajtë. 35 kanë përfundu këtë që e mërë me time. Të dhe pas dhe në vizë dhe këtë lejët e tjera që kanë morë në kushë dhe. I 137 familje kanë morë të përfundu. Fëmijët me zi po prezin nga dhurata. Të drejtë kanë të kujtohet kur ishe kalemove? Në kujtohet. Se ti do dhurata dhe nani, ma një nëse... Mi më brëma! Mi më brëma! Mirë, kimë sërri, kimë zullesh, mirë. Kërëtar, ju dhe Ana do ullin i drejt aty për bërë. E se për dalë unë atje se zonë rrugën. Bravë. Po kërë se fëllë model, brinë aty a përgjëshinë. Si e ti? Të ullin a përgjëshinë, të ullin. Si e Hermen? Ana. Ullu. Po t'i si e jemi? Sabian. Tani për anën kë kemi o si nga trojmë? Rozë. Rozë është për gocët? Po me madhja, me madhja. Kjo? Me madhja është për më të vogën. Me madhja është për më të vogën, kjo është për jemi. Hëmë, Jana. Priti, duro. Pastaj kemi këtë për... Sabian. Kjo për Sabian, që është?
Kjo është për Ferdinandin. Dhe për Manin, kime e ka qefë mërësia, dhe kemi sëllë një shport, më mërësia në me... Pasë se është i qikim matë për lotën, në në bjeshë. E Gjemile e ka rritë me shumë vujtje, për anë që përfëllon shpia rrë. Hapi e më shqipi e të? Oj, e... Të të hapi shë, po e hapë pastaj, dhe të që të bëjmë që mua beti e se pastaj e hapë. Këtu gënë që ka mirë, në? Qabë e të që jo, së Ja? Janë dhe komunitetin gëtë, jo vetëm edhe njerës që bëjnë për njerë tjetë. Edhe nari jo rritë kokët. Kishim një 10 administratorë si narja, zdo më mërëshim në mërë. U në qikë, më frikë. Ale, u në qikë, Do në... Vindë shumë kishim ca njerës për kushtumë, që nuk janë me 8 me 5. Ferdinand, në djallë do të amari më punë tek restorantë, narja. Së tani e kam bushë dhe moshën, pra më punët. Mëson i qik, i qik në banak, i qik në guzhin, njerës të basnej se fillon i gjë tjetër. Njerës si fillon model. E vesh king. E kam i qik, në rinë të banaku si tjetër. Në rinë të banaku si tjetër. E vesh king. Edhe së famin e kemi super qumë. I ka hard letra në Shkodër. A, që të kam qu letra. Po që më themu që të jetu gjëgjidit me këti fosi? Tiranë. Inshallah 2020 i prejt i qikë më mirë. E mjëtë me ndërë në fundë. Mjëtë për zonë e rrani. Sa vi provoj dhe tjera ato? Me epi i vlerësim. Qofta? Po. Provoj dhe tjera se ti aty të plosh, i restorantit, në të regosh i rrani. Edhe anë e vogël. Shumë të mira që ka. Anën e kemi si kuku. Mira jo. Të mira janë, a? Po shumë të mira. Qa note japim? Jo, po së shumë, me nga dy pjetë vetë, me nga dy nga dy pjetë që ka ty i marrin të vëzim e së. Në në mundë në nga. Në me nëse s'ka vlema, a? Se ne nuk erëm për të angre, erdo me të përshëndesim se ju... Erdo në vetëm ullu, s'ka vlema, ullu, ullu, s'ka vlema. Me lukë, me lukë. Ne edhe me në të përshëndesim, nuk do t'jo hamë gjelin, gjelin dhe hani vetë. Po... Jo, jo. Po edhe me të përshëndesim edhe me këtë rast ti përshëndesim gjitha ta që janë të situatë në qadra. Për vitri. Edhe... Me siguri që... Ti regulojmë të gjithë brënda vitit tjetër. Kjo është qëllimi. Kush është në qadrë është prioriteti i parë. Se ata që janë shpi me qira, janë, jo se janë rehatës, janë rehatës, janë në shpi në tyre, po prapë janë në pushte normale, kurse edhe janë qadra, janë prioritetit parë. Ne kemi bërë një pjesë të madhe të planeve, tani do fillojmë. Shpinë tënde do a bëjmë shpejt shumë, se shkova e pash, edhe themelet po bëhen, kështu që për sa kohë futet gocën në shpi? Themi ka marsi. Mbarë nga stjene dimri se ka fillu pak ngrica dhe kena në pezullu një. Me gjitha të do transferon të kë apartamentet provizore të nërës? Unë po i bëmi ambient të rritu, në darje me gips, kam pas një ndërtes të rejë aty unë. Ka qenë një 300 metrë katorë dhe po i bëmi në darje aty rrët një 70 metrë katorë. Edhe përfundo për e të 4-5 zi përfundoj, o du kalujem atje, të i se përfundoj shpijo. Ne në mars do fillojmë shumë shpi. Edhe ndërtojmë shpejt sepse kemi do t'i bëjmë me materiale shumë të forta, parafabrikate, siç bëjnë në Amerikë, siç bëjnë në shumë vende. Edhe ato bëhen më shpejt. Nuk kanë nga këto taksiratë dhe temperaturave të vlaçit, janë komplet antisismike, janë ekologjike. Edhe do jenë super shpi. Edhe mobilimi dhe bëne. Po shpinë anës kemi filluar, po mobilimi në bazë. Edhe këtu brenda fshatit siç u thash, ka ca si liri që takon aty jashtë, që thon do pres këto shtëpi të qeverisë, thot në një tokë që gjithmonë rrshet dhe ka erozion, jam i sigurt me një shtëpi të tillë që është para fabrikat se sa të filloj prapë me llaçe tulla. Kurse këtu që tash me kemi tokën, po këtu kemi, po bëjmë diçka në për t'i afruar çik apo
janë përgjithsisht. Pjesën e molle të e kanë tokë, shtoka mirë, përse dëmtimi ka qenë shpit vjetëra, që kanë qenë shumë të rënu me vetë, pjesën me molle kanë qenë shpit vjetëra. Edhe me ndëm që t'i bëjmë poti ku janë të vendi ku janë, sepse tokën e kanë, edhe që me ndëm që t'i bëjmë poti ku i kanë. Mos t'i grumloj gjithë, janë gjithë se 25 shpi, nuk është dhe janë 50 shpi si shka njësit tjera. A na, shpirti e mërë edhe ti një gotë bërë një gëzohë me që qitë. Gëzohë, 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 Së bidet e kjo. A, më mirë, ta se vështë shifë shakru si të thunë. Dora kje, shëfë, ha? Gjithë të sikur e do dhe tyra, ta. Kjo e kjo në lalierin, disë ju jeni, ju jeni moshë malë, ne, të dhe majtë. O gotë, hajtë bërë. Hajtë gotë, hajtë gotë. O gotë, gëzuar o gotë. Je si karamele, je. Si një karamele. Oj, do. Ti kesh me jetë të dorojnë në shëndet, me gëzime, edhe qoftë me kaqë. Me kaq edhe të tjerët pastaj. Që gjithë do i thoni që kësini me mësime. Nuk po i pyesim sot se është. Jo, jo, po ka le, du më u pyet sot. Kemi kërku vetëm u pyet. Po, ç'a nota shkrim? 90 kështu. 90 kështu. 90 kështu. 10 a 10. 90. Ajo është i dalluar ja. Ai ka dalë në shkollë i dalluar. I dalluar ja, bravo. Qa do bëjmë e kur të rinjeve? Tu që këtë gjithjetit? Inxinjer. Inxinjer të gjithjetit. Që të bëjmë më shumë shpia dhe ndimam njerëzit që ka nevoj. Bravo. Bravo. Po ti ke shku në shkolla pa akoma? Ja, ka shumë kohë është. Sa vjesh është? 5. 5, sa zavje. Sa zavje. Ne si minuta 10 dhe për të përmirësojmë. Më në hapë të më betë është për... Ja, se cili ka i talent vetë, kjo e ka talentin ke... Mos në hapë të më betë, ti do bëshë... Ka talent në mërështë të hapë. Piktor të hapë të më betë. Një piktor djallë. Piktor, fjellë, këshu në portret është komplet i Botticelli, shikë. Komplet i Botticelli. Kuj djetë, piktor, nezër kryeministër, ja këshu shvejda. Duhet më përgati me bërë shumë zanatën jetë, jo vetëm me fillu ke me aje me mëllë të. Jo, si se na i mirë është, na i mësi me mirë është mirë. Jo, ja, më tha i shkejtë, thamë, po më piti gjatë gjithë, tha, unë jam thamë në 78, tha, po kam qef pikturën. Jo, jo, është pikturën. Kurse i pisht, tha, unë jam 90, tha, më pysi sa të dojtë, tha, se jam përgatit, tha, po. Jam përgatit. Tja ka doni mirë. Edhe do jemi, shumë të angazhume dhe do bëjmë të shmonë si timi sa më të shpejt, shpejt aj shumë sa do dëshironi mësimi do të, po të sa më të shpejt që ti mbyllim do punë dhe brënda vidit që do visot ti fusim shpejt gjitha dhe gjerë në përqendrë. Kurse sot në arja quna do t'i cilin shesh për fishek zjarët, si timi spektakli fishek zjarësh. Jena ke sheshe sonde. Si s'ka ndalë asë njerë në shesh për fishek zjarët, shu që quna, ana është e voskët. Po çuna do t'i marrë një makinë me çunat e mi, me dy çunat e mi. Me çunat e vet. Edhe do vim çojmë fishek zjarri se këtë vit i kemi me muzikë, imagjino. Kemi sinkronizuar me muzikë. Mirë pra. Që dy lëm hani, pastaj do ju marrim për fishek zjarri. Zori tani hani dhe pastaj fishek zjarri. Zemra. Mi pak. Ti kuk. Ti kuk. Jemi le troj fëmijë. I valla. Qofshi mirë. Zotë të gjithë të përsinë që të zhjetin? Jo, më dhe se është to, është to mirë. Jo, mos dilin. Mos dilin, se është. Mos dilin, mos dilin, se të mos dilin. Mos dilin një. Ajde, mos kërë, mos. Dali më dalin. Jo, vëtë lutë, ma letë. Ajde, ajde. Ne të më, ma. Ajde, qarë dhe ma, më pashë. Po të dali e mami, në të vishë dhe ti. Mirë, jetë i gjatë, gëzuar. Gëzuar, e? Që ti marri qunat për fishek zjarë. Gjuar, vitë në bërë. Dali, boni gati, tani dalëm, e përta dojë gjuar. Më pashim. Më pashim. Respekte, më pashim. Më pashim. So, ti fani në rishku. Shemi për pak e i dhe.